që shpëndani jo vetëm kategorit dashurin solidaritetit, jemi të pisa më pas të shëqëris, dhe jam unë e privilegjuar dhe shumë e knaqur që jam sot vetësish. Po, edhe për ne libri është një libër më shumë, një dritare më e madhe për të parë veten dhe gjithë botën. Ju falenderoj për artin tuaj këtu edhe shumë faleminderit. Biblioteka është modeste, nuk është shumë e madhe, por unë jam e bindur që ju do ta shtoni atë. Do ta shtoni për veten, do ta shtoni për familjarët tuaj, motrat, vëllezërit tuaj, në ta, sepse libri vërtet është një dritare më shumë, është një dije më shumë, është një shok. Shumë e mirë që sot ta thon. Provimi është emocioni, edhe është të parë, është emocioni që të mbanë në një mota që të mësosh më shumë. Po mbaron shkolla e mesme, së ndajesh më shumë që ke pasur dhe që mbetë ndoshta më të dashurit me gjithë jetën. Më më vjen mirë shumë që shikoj një shkollë shumë të kompletuar. Më vjen mirë që shoh një shkollë jo vetëm të kompletuar, por me shumë nxënës, në një vend shumë libër dashës, me figura shumë të rëndësishme. Dhe uroj për ju që të nesër të jeni jo vetëm për vete, por edhe për vendin, edhe për familjet të nderoni dhe mësuesit ju. Ju uroj zuar festa. Edhe fat në jetë. Sot i dhuroni shkollës tonë. Para disa muaj është ne kemi marrë si dhuratë rekonstruksionin e kësaj shkolle nga zoti kryeministër dhe ju sot plotësoni atë pjesë e cila do të kontribuoj në dijet tona me të brezave që do vinë. Unë ju shpreh mirënjohje në emër të gjithë tyre nxënësve të kësaj shkolle dhe mësuesve dhe ju urojmë urimet më të përzemërta për vitin e ri 2011. Me siguri nga të matur, do ketë ingjiner, do ketë mjek, do ketë politikan, se kemë që ka vijë dyrë nga dojë. Do ketë arsimtarë. Unë ju uroj që të jemi të gjinë vejtë ati ku të shërojë. Dhe për të të uroj sukses, gjithë të mërë. Ne kishtë në shumë të mërë një foto me qasë jemi matur. Atëherë, ne dim shumë mirë që të ndimosh të tjerët, është dhe se një pikuj në oqeanë. Në qovë se ajo pikuj nuk është atje, oqeani ti mungon diçka. Të besë pa mirësi, është diçka humane. Por për ata që ndimojë, shirë si një uneshë. Dhe ju e meritoni të shjeni si e tjilë, dhe ju falenderoj. Keni probleme më shumë. Faktikisht jam unë e privilegjuar që jam sot në shkollë. Jo vetëm e privilegjuar, por ndoshta mund të them edhe e pasuar, jo vetëm me pritje, por me shkollën në përgjithësi, një shkollë shumë e kompletuar dhe ajo që më bie në sy dhe më bie mirë ta them, është numri i nxënësve në klasa. Domethënë jemi në duke jo të mbi ngarkuar. Duket një klasë optimale, një klasë që ka mundësi të marrë atë që duhet, por dhe të japë atë që merë. Duke që maturant, ju uroj që nesër të gjindemi në ato situash dekë të jetës që ju do zgjidhni. Ju uroj të jeni në ratë parë shqiptar të ndershëm, ju uroj të jeni profesionist të përkushtuar, ju uroj të nderoni dhe të jeni dinjitos për vendin ku jeni, ku do të dilni, ku do shkoni, të nderoni familjet edhe mësuesit tuaj. Thank you.
Jete shumë modest. Po i ka ti tani, se ti je se devçi, ke tani. Me familje nevoj në kjo zonë, në Kuçova dhe disa nga Skapari, dhe së bashku me fondacionin e drejtuar nga doktorin, por edhe me sekretarin e përgjithshëm prefekturës Sina, me kontributin ton, edhe të kryetarit të komunës Otllak Muare Moxha, të Partisë Demokratike Zoj Berati, së bashku të gjithë, sot ndodhemi këtu për të kontribuar, për të ndarë sa do pak me ju, këto festat e fund vitit, për të lehtësuar sa do pak që nga fëmijët e policisë vrarë të Verbër e Merall dhimbjen që ata kanë, dhe unë kam një besim të patundur, aty mbrapa zonjës Liri kur ishte ulur, ishin rreth 6-7 të Verbër, por unë kam një bindje totale që në këto momente ata janë duke na parë. Tet ishte një surprizë kjo pritje, kjo mbledhje këtu si në këtë sallë, ashtu edhe në shkollë dhe gjimnazë. Jam unë e privilegjuar që jam sot midis jush dhe mbas asaj këngë të bukur të Irma Libovës, të cilën e kërkojmë në qiell dhe në tokë dhe e gjejmë në Laparda, jashtë Shqipëria. Këngën e Globit, jashtë Shqipëria ime kjo është, dhe vërtet është Shqipëria jonë kjo, e bukur, e dashur, por dhe në halë, të cilat mundohemi të zbusim të gjithë nga pak. Unë jam shumë e lumtur që vi sot dhe ju uroj festat e fund vitit, festat të cilat duhet t'i gëzojnë të gjithë fëmijët e Shqipërisë, të gjithë personat me aftësitë kufizuar, dhe në rast se ne, të gjithë së bashku, do mendojmë sa do pak, qoftë edhe një qast për këta fëmijë ose për këta persona që ka nevojë për ne, festat e tyre do jenë si tonat.
Unë ju falenderoj dhe njëherë edhe për dhuratën shumë të bukur që është të dhuratë. Ju uroj Krishtlindje dhe ditë të mirë. Shumë falenderoj. Renata Valva, nga qarku Berat. Dhe është një kënaqësi shumë e madhe. Të jesh sot në praninë e fisnikërisë feminile të zonjës Liri Berisha që nga ka nderuar me ardhjen e saj, të zonjës Mika Gjeshani dhe të zotit deputet Lefter Maniqi dhe të gjithë zotërinë dhe të tjerë që na kanë ndihmuar me kontributin e tyre ne si komunitetet të verbërve. Sepse ne shikojmë me sytë e shpirtit dhe rizet e ndriçimit shpirtëror depërtojnë shumë thellë, depërtojnë në brendësi. Prandaj doja t'u thoja që vërtet humanizmi është një ndjenjë brillante. Edhe është kënaqësi e madhe që këta njerëz pushtetarë vërtet dhimbjes i përgjigjen me dashuri. Dashuria është e madhe për të gjithë. Duhet të japësh dashuri që të marrësh dashuri. Dhe ku jepet atje ku ka nevojë është vërtet një ndjenjë tepër fisnike. Doja të falenderoja. Të falenderoja të gjithë. Deputetin Lefter Maliqi që na ka qëndruar pranë gjithmonë, na është përgjigjur në çdo rast dhe na ka krijuar mundësitë e argëtimit të integrimit. Lexojmë shumë kënaqësi, ke folur shumë bukur, ke folur tamam me fjalët të zemrës. Do të sjell kujtesë 20 vite më parë kur doktor Berisha më çoi prokurimin e shtetit. Dhe jam tepër minjos. Këtu fillon rrënia e humanizmit të Partisë Demokratike Shqiptare. Universitetet e gjatë të kryeministrit tonë të dashur, doktorin e shkencave aliniksore Sali Berisha. Aq më tepër për specialitetet e Beratit që janë nga më të veçantat e të gjithë Shqipërisë. Berati e ka pasur traditë humanizmi. Siç tregova edhe më parë, 20 vite më parë, doktori ynë i nderuar sot është kryeminist, tregoi shenjën e parë të humanizmit. Ku më pan atë qendë kritike, lëvizin gjithë mekanizmat e mjekësisë. Dhe më qoj me njamin i cilë sot unë gëzoj shëndet. Pa më si nga shikimi që ka. I ndërrojë sot i lefter, nga ke qëndërojë në afer komunitetit tonë. Ke bel gjithë shkapën në, pa arruar dhe pa ke qarë dhe lëmosh, po si qenë dashuri dhe respekti që ke për këtë komunitet. Më lejoni të përshëndes zonjën Liri Berisha, që ka marë pjesë në të aktivitet që zbidohet këtu në komunën Otëllartë. Që pako më parë drejtohesh nga ndërgori zotit deputet Lefter Maliqi dhe arritjet nga të cila e ka arritu në këtë komunë, do më kjo komunë dhe shambull në gjithë republikën, më jo më në qafë në tonë. Duam të drejtohem zonës Liri Berisha me emrin e bukur të profesionit të mjeku doktoresh. Doktoresh, unë 5 vjetë më parë kam folur me ju në telefonë dhe i kam të ngrohtë ato fjalë akoma në zemër dhe në mendje që më keni transmetuar, sepse ashtu kisha një nevojë për vajzën time, për bashkëtor studimet. Ajo studimet i mbaroi sot tash në master ditë dytë në Itali në Milano. Dhe për të falënderoj nga zemra dhe do të jesh njeriu më i dashur për mua. Po ti nuk je vetëm për mua, ti je për të gjithë qytetarët shqiptar. Zëri ytë, kur ne e dëgjojmë në media, dhe ashtë ta mëmë që i zëri i nane, që vetëm të lorë në lumturinë dhe kënaqësinë. Dhe për këtë, unë të falenderoj dhe të përgëzoj shumë nga zëmëra. Uroj zotin deputet Lefter Maliqi, për të gjitha që ka arritur dhe për të gjitha ato që kërkon të bësh. Uroj gjithashtu edhe zotin Ares Berati, edhe zotin
sekretarin e përgjithshëm prefekturës Zotin Petrisina, gjithashtu edhe drejtorin e arsimit lartë Zotin Beqir Baçi, dhe gjithë e zotërinë vendas këtu, ndoshta jashtë punë fund, po më sillon mbi të gjithë punë fund. Të uroj doktores gjithë të mirat pe ti e ndan vimin me ne, dhe ne të duam fort. Ju falenderoj të gjithë. Jela. Po ju japë një ndim ka shtë madhe i vetë. Në këto momente ndihem me lumtur sikur ndonjëherë. Desha të përshëndesja ju, zonja Liri, për dashurinë që na falni dhe për ndihmën dhe për përkrajen që na ndihmoni ka shumë. Faleminderit. Mirë, unë kam kënaqësim që pako të vazhdojnë të ndajnë, sepse ne kemi dhe aktivitet tjetër humanitar në Kurçop, po kam kënaqësim për atë që fola në fillim, të jap nga dora e doktoreshës Iri Berisha një pako, kësaj vajze, që drejtoj këtu, e cila është vajze që unë përmenda kaloi një tragedit madhe para 2 vjetësh, dhe ka qenë dora e ngrot e Jona, por dora e ngrot dhe e kryeministrit, dhe do tjetë dora e ngrot e Jona dhe e qeveris për vitën e radhë për të dyja këto vajza. Mbarsit. Ju keni për rreth tuaj njerëz shumë të dashur, keni për rreth tuaj gjithë zonën, ju mungon gjëja më e madhe që pa tjetër është prindi, por kur shikon që mbështetja është e madhe, dhimbja gjithmonë zvoglohet, gjithmonë më shumë. Personalisht, vërtej më mungon prindi dhe këtë drejt, ku ki një mbështetje të madhe si juaja, zotit deputet Lefter Maliqi, i cili na ka ndihmuar si çdo herë. Gjithashtu falenderoj zotin kryeministër Sali Berisha, i cili na ka ndihmuar të ndërtojmë gjithmonë me ne, edhe si dhe ju, zonja Berisha. Faleminderit, faleminderit për çdo gjë. Sot nuk kam ardhur si qytetare si shkova ka zënë la parda apo në qytetet e tjera, po kam ardhur si një kolege juaj, me disë kolegëve. Të doja që puna juaj e përditshme jo vetëm të duket, por të doja që nga të gjithë, edhe nga ata që ka nevojë për ju, edhe nga ata që s'ka nevojë. Sepse puna e mjekut është një punë, në thoja e vështirë, një punë e prekshme, në punë që me gjurë, Unë e di që ju punoni në kushte jo të plotësuara, nuk i kemi të gjitha, dhe arsyeja që unë sot jam këtu është të zbush sa të pak atë risa që spitali dhe ju keni, e bindur që nuk jam plotësoj, sigurisht është shumë e vëndur ajo që unë sjellë sot për spitali, e bindur që s'plotësonëm të gjithë nevojat e personelit, po dhe asë të smurve,
por gradualisht unë mendoj se do ngrihet një kulturë. Edhe një herë ju uroj punë të mbarë, ju uroj sukses dhe gëzuar festat të familjes. Është një nder për ne, por edhe për kontributin që na dha, sa do që ajo është një ndihmë shumë e madhe për ne, për spitalin tonë, dhe ju falenderojmë edhe një herë për asën, dhe një ngjarje që do futet në historinë e prezencës së tij. Thank you.